Një grindje që ka nisur midis fëmijëve ka përfunduar me dy viktima në fshatin Kurian të Roskovecit, dy vëllezrit, Gramos dhe Vladimir Kurtaj, 52 vjeç dhe 46 vjeç, kanë mbetur viktima të një grindje që ka nisur ditën e djeshme midis fëmijëve të tyre dhe djalit të 49 vjeçarit Altin Kuka, ndërsa kanë qenë në qendër të fshatit, në një lokal në pronësi të Gramos Kurtajt. Kam bërritur për të sqaruar bashkëfratari i tyre, Altin Kuka. Si pas dëshmive në vëndgjarje, shërë ka degeneruar në sharje dhe përleshje fizike me s'dy vëlezërve dhe autorit, i cili nuk ka qeni vetëm. Në gjak nëzëtësie si për 29 vjeçari, ka marrë një armë zjarë automatike dhe ka qëlluar drejt dy vëlezërve, njëri për të cilive ka ndërruar jetë në vënd, ndërsa tjetri në spitalin rajonal të Fierit. Me njërë pas ngjarjes, autori është dorëzuar në komisariatin e policisë Fier, ku ka dorëzuar edhe armën e krimit, ndërkohë në fshatin Kurian bërritën 10 forca policore për të arrestuar edhe bashkëpunëtorët e mundshëm të autorit dhe për të shmangur një konflikt të mundshëm midis dy fisëve. Për banorët e fshatit, kjo është një ngjarje ku shkaku nuk justifikon veprimin, ndaj edhe janë të tronditur, pasi ngjarje të tilla nuk kanë ndodhur kurrë më parë në këtë fshat. Nuk e di, nuk justifikohet veprimi cila dohë që të ketë qenë arsye. E di që kishin marrëdhënie të tepër shoqërore. Dy viktimat? Po, kishin vlezër për nana për babaj, po ky njeri nga këta i ishte edhe anë i adoptuar të Pezhagjaj. Vlezër! Kjo është një qarja e dytë e rëndë brenda pak ditëve në Roskovec. Dy ditë më parë në një lokal në hyrje të qytetit, një i mitur 15 vjeçar plagosi rënd me thik një 39 vjeçar për shkaqe banale.